Atëherë, miqtë të dashur, jeni duke shoqëruar me emisionin tonë të pasdites, emisionin katror, emision ky i cili fillon nga ora 16 deri në orën 20 ku do të jemi së bashku. Tash rradhën e ka mysafirin në studio. Shikues dashur, siç po shihni, studioja ime është e mbushur me kupa, është e mbushur me medalje, por nuk do të thotë se këto janë medaljet, është fundi këtyre medaljeve, këta kanë ende medalje, por nuk patën vend ku t'i fusim në studio. Sidoqoftë, unë kam derën dhe kënaqësinë që sot para jush kam klubin e karates As nga Gjilani, trajnerin Alban Beqiri, po ashtu kam një kampion Tajer Ajvazi dhe dy kampionet kadetet vogla, do të thotë Hatice Zinullahun dhe Belin Rashiti. Do të thotë Belina është ende me vogël, është me fatosat, por këta jënë të vogël, po sherën e kanë të madhë se tregojnë medaljet për sherën e tyre. Zotëri Alban, apo na tregon qysh pëndini, apo ndini ma mirë në studio, apo ndini ma mirë në salë? Shumë mirë, Alan, pas pari falënderit që na kiftu, edhe për këta tritë, pasaj që është një nderi madhë në ardhë në emision live, kështu që mirë pëndimi. Alban, a, po na tregon sa është vështirë më punu me këto grupë mosha të reja, do të thëtë ju më treguat me erët se vishë me grupë mosha të reja punu një? Po vështërsi ka, po nëse ki vullnetin atëherë te kalohën, na jem klub i ri ofër 5 vite, që nga viti 2011, dhe më thonë, në mars 2016 si bojmë 5 vite që kemi themelu këtë klub, kurse me karate mirëm qysh modi, unë mirëm që nga viti 96 para luftës, dhe më thonë, mas luftës, kurse si trajner, që nga viti 2011, me grupo shatreja, normal tasht edhe me një senior Tahirin, kurse të tjerë të krejt janë grupo shatreja, kryesisht kadet edhe fatos. Zotri Alban, apo na tregon, a jeni të antarësumë në federatën e karatejës mësumës? Po, janë disa kushte që nëse klubin do të me marë pjesë nga anë, do të më kuni antarësumë federatën e karatejës, atë kemi bërë me njën vitin 2011, edhe prej atjerit jemi antarë të regull, dhe më thonë, marim pjesë në gjitha garat në Kosovë, në rajon, tashmo pas pranimit federatës na Federatën Botërore të Karatejës VKF, kemi edhe antarë e reprezentacionit Tahiri, cili është ka qenë junior, kurse tash bën në grupë moshën U21, dhe më thonë, para senior, edhe dy vajzat e reja cilat janë antarë për grupë moshat e reja. Zëtri Alban, apo nga të regon, është ma shtirë me punu me zëtrin Tahir, apo me vajzat e reja? Normal kuptohet sa ma tri është ma shtirë, nuk i kuptojnë senet, po Tahiri normal është ma i pjekon, është ma lehtë me punu, me grupë moshat e reja dhëtë me pas shumë kujdes, se normal si të kalitër si sportist i ri në njërë profesionale, atëre është në talëmën ma lehtë me punu, po ja kaloj. Apo na tregon pak e cili është ushqimi cili duhet me përdor një karatist, në qofë se dëshiron më bo karatist edhe fillon karatin, cili është ushqimi cili naj duhet me përdor për me pas një trup mirë për karatin? Shiko, për mu regjistru, mas pari në klubin ton janë do regullat cilët prind kur t'i bim fëmijë, do me thone ka obligim me pru një certifikat lindjes, një fotografi dhe një certifikat mjekut, do me thone mjekut familial. E në certifikatin e mjekut aty cikët se për shembull fëmija ka drejt më marrë me sporte luftarake, për shembull karate ose sport luftarak, dhe ka goditje, është pa shlet mushtru, do të pak më kon talent, po ushimet para gara, për shembull i për e kanë caktuar me çka, kanë drejt me hunger, çka kanë drejt me pi, para gara, kurse kështu një tjetër e përditshme nuk i ngucim shumë. A është sport edukativ, a është sport agresiv karate? Karate është sport edukativ, edhe muj me thonë nuk është vetë sport, po është leresht shkollë, dhe me thonë së pari është shkolla normal që i bojmë që jemi konë gjithë na që i shkojmë shkollë, dhe dyta është karateja, dhe me thonë si shkollë dhe dytë, për atë arsye nëse një karatist menon më konë një sportist i mirë me mrej diçka më lartë, do të filloj karatejnë nga mosha 6 vjeqare, dhe me thonë prej asaj kohë shkon duke u stërvi, duke u ngritë, normal, sukur në shkollë, në klasë parë, 2-3, dhe në karate është me nivele, do më thonë, ku fëmijët fillojnë prej fillimit e të latë. Do të thëtë gjithë ata prindë, cilë të janë të interesu në mi pru fëmijë në ushtru karate, do të me pru pi moshës 6 vjeqare. Moshë ma vonë nuk është mira. Po që, shiko, deri në moshën... Për me arritë sukses, po fërës. 10 vjeqare, 11, do më thonë, 6-10 lejot, ajo është ajo toleranca, po nuk, do më thonë që edhe 15 vjetë dikush që nuk mund me mri, se është
nuk është shumë i madhe, edhe 15 vjet më pas me fillu karatin, po nëse shkojmë me rregulla që lyp sporti karatis, domethënë si shkolle dytë, është nga 6 vjet, parasysh se nga mosha 7 vjeçare që fillojnë gara. Domethënë ka dy disiplina ku garojnë normal me moshatarët e tyre. Sa herë në ditë ose sa ditë në javë ushtrojnë këta? Ne me klubin kështu përgjithësi ushtrojmë 3 herë në javë, kurse me këta garus ushtrojmë çdo ditë përveç dilleve që e kanë pushim ose kur të kemi gara. Zakonisht garat janë dillën, edhe shtunën neve ja pushim domethënë një ditë përpara, kurse me klub kështu ushtrojmë 3 herë në javë. E martja e të shtunë, domethënë. Ta pyesim pak këta herën, zotëri, këta herë sa është strikt Albani ndaj rregullave të karatesë, sa ju tërhek vërejtjen, sa është i rrët për gabimet cilat jo i boni, se sigurisht që boni gabime, se çdo sporti ka gabimet e veta, po ato gabime tolerohen në ushtrime, nuk tolerohen kur jeni në ndeshje, në garë. Apo na tregon sa është strikt, zotëri Albani. Po, normal, treneri Albani Qiri është shumë strikt në treninget që i bojmë, sepse nëse nuk është strikt në treninget që i bojmë, atër në gara në mujna dhe me dështu, kurse në treninget disa gabime mund të tolerohen, por me disiplinë mund të arrijet gjithë shka, edhe kështu. E qysh pundi është si kampion, kur po vje puna në gara, po ki emocione, po qysh pëndin vetën, kur pëndin që përfarëson Gjilanin dhe përfarëson Kosovën? Normal, Sicili njeri ndin vetën shumë mirë kur është kampionin një shteti, po unë jam kampioni Kosovës, ndërsa tani dëshirat janë shtu pas pranimit të federatës tonë në federatën botërore të karatesë, edhe tani rritën edhe synimet që me arrit edhe në përkampionatet evropiane dhe botërore me arrit me kap medalje. Zotëri Tahir, asnjëna për medaljeve, asnjëna për kupa, këtë nuk është e jotja, se ju thatë se keni edhe jo shumë kupa, na përmjëllon për parësi, jo dham për parësi ma shumë këtyre vajzat dvogla që të nasjelin kupa, por nuk është edhe ti që nuk je kupa. Apo na tregon cilat gara je dalë ma i sukses shumë, dhe më dhonë edhe cilat gara ki ndi vetën krenor, pse ki fitun qatë gara? Po, garat ma të rëndësishme që i cilësa jonë, janë kampionatet qëtetërore, jam kampioni Kosovës për rreth 9 vite, rresht, kampioni Kosovës, ndërsa vitin e fundit kam qenë kampion në junior, ndërsa tani kam kaluar në kategorinë unisteni ose edhe senior. Jam kampion evropian në VSKU, në një federatë cila është më e ulët se sa VKF-i. Jam pjesëmarrës në kampionatin evropian i cili është mbajtur në Shkurt në Tiranë të Zvicrës, ku kam dalë shtati në Evropë, ku ka qenë hera e parë për shtetin tonë pas pranimit në VKF, që kemi marrë pjesë. Ka qenë një ndjenjë shumë e pavarshkrueshme me prezentu shtetin tënd në një arenë kaq të madhe ku aty gjenden gjithë karatistët më të mirë botëror, edhe aty kur e përfaqëson shtetin, atëherë e keni ndjenjë shumë të mirë, ndërsa tani pas Zvicrës vijnë shumë disa gara të rëndësishme, siç është kampionati botëror i cili do të bëhet në Indonezi, dhe shpresojmë pas përvojës të arritur në ato gara, shpresojmë që të fillojmë të marrim edhe medalje. Alban, ky sportisti yt po i përmend do vende ndryshme botërore. Sa pe keni vështirë kur po vje puna me udhtu dikun, sa pe keni vështirë do të thotë që udhtoni, apo keni vështirë me marr vizën ju si sportist, apo qysh, apo keni shumë lehtë? Po, se dim që lehtë nuk është, po lehtë nuk është nëse shkon gara për shembull në turnire private, nëse aplikojnë për vizë vet, ose nëse nuk ndihmon komuna ose dojnë donator, është shumë problem. A nëse shkon me reprezentacion të Kosovës kur ta iri, nuk është problem për viza, se janë disa rregulla që ne i kemi libreza, do më thonë që janë tari federatës, mirët vërtetimi nga federata, aplikojnë me reprezentacion, nuk është vështirë për viza. Për Indonezi tasht, është pak ma problem, është ambasada, do më thonë, Beograd, e kanë shumë problem për viza, Indonezia nuk e kanë njoftë Kosovën, do më thonë janë të përpjekje maksimale për mu pajis me viza, do më thonë nëse ministria atje të jashme i liran, ta dëqojnë. Kurse për të vendet e rajonit nuk është problem me kalu, do më thonë fëmija do të me pas një autorizim nga prind mu më autorizojnë si trener, edhe nuk kemë problem, po këta me reprezentacion normal tijet që këta nuk besëm që do i ndalën dhe gush. A keni pas pengesa nga shteti serb në erë që mos tjeni pjesë marës në gara? Po, ka pas pengesat mëdhaja, karateja e Kosovës së pranu këtë vit në familjen e madhe, do më dhonë VKF. Deri këtë vit nuk ka qene pranume, do më dhonë nga Rust, kam bo gara për Shqiprin, sepse Shqipria dhjetë që është e pranu në moti, kam bo nga Rust për gara për Shqiprin, kurse tasht, do më dhonë është u hapë rruga, u pranu karateja me drejta, do më dhonë në federatën
e botërore, do më thonë pjesëmarja e parë si Kosovë në kampionatin evropian, ka qenë Tahiri kur ka qenë Zvicër në shkurt të viti. Gara e dytë ndërkombëtare ka qenë kampionati ballkanik ku ka marrë pjesë Hatixha dhe Belina, aty duhet me cik Hatixha është e katërta në Ballkan, do më thonë, po sa jemi pranu, do më thonë, kemi marrë në kampionatin ballkanik tri vende treta, do më thonë, tri medaljet bronzta dhe një vendit dytë, një medaljet argjend, nuk ka qenë e letë të i parë stacionet e Kroacisë, Maqedonisë, Turkisë, që jënë shumë ma herët se na të pranun, po nuk jemi largë, do më thonë, shumë ofrë jemi, vetëm duhet normal punë, investim pak ma i madhë. Gjitha këto medalje, do thotë gjitha këto kupa janë, do thotë e bëjnë ndjen krenar Kosovën, si shtetë. Sa ju përkrahen juve institucionet, do thotë pa marrë parasysh cilin institucion, po institucionet shtetërore, sa ju përkrahen juve, do thotë si klubi karates, duke ditë që i keni gjitha këto medalje, ju kanë përkrahen ditë tash, apo ju kanë premtu, se këta edhe premtojnë shumë këta politikanë tanë, po... A kanë gjithmonë duhet me ju falemderu mas shumë t'i prindre. Prind janë ata që investojnë mas shumë t'i fëmijit e tyre, që këta me marrë pjesë nga ana. Kurse nga komuna kemi pas, ndimis, a nuk është që s'kemi pas, po nuk kemi pas atë sa duhet. Për shembull, Karateja Gjilan numëron 100 garus, dhe më thonë, komuna na ka ndihmu, po jo atë sa na kemi nevoj. Kurse nga federata kemi pas, për kraje, jenë mi pajis me një tatami, cili është në lerë 1500 euro, dhe më thonë, është për një klub me ble, është pakësisht tjirë, po federata të po punën serioze që po bëhet me grupë moshat reja, se nëse këta nuk fitojnë gara atëre, nuk është puna serioze, ne jemi pajis me disa pajisje, cilat janë domosdoshme, kurse presim dim edhe më të madhe nga komuna. Për shembull, për kampionatin ballkanik në Kroaci, nëse nuk na ndihmojnë, është shumë vështirë me marr pjesë. Unë si trener që dona me shku patjetër me garus, po edhe këta dy... A keni apliku për ndihmë? Po, kërkesa është bërë qysh, do më thonë tash para një jave, do më thonë kampionati ballkanik mbahet në muajin nëntor, do më thonë ka kohë sa dush, po mbetet të shihet. Shpresojmë që do të na ndihmojnë si gjithmonë. A shkojmë pak te Belina, ta shojmë që adhëm në Belina. Belin, apo na tregon së është fështirë me punu me Albanin? Nuk është fështirë. Mësaj të ushtroj kata, lufta. Zakonisht mira me lufta, për edhe kata. Nuk është fështirë, është tega mirë. I ku të lehtë. Vetëm pak. Vazhdo. Se e kinë nërë mikrofonë. Regull është? Spjegon mirë, i kuptoj që spjegon. Mundom edhe më shumë mi po teknikat më mirë, po sa mundem. E ku pilen gjitha këto kupa, gjitha këto medalje? A ja ki bo vendin e ende? Po, e kanë vendin e vetëm. A pranën halo medalje, a do më ndalë me kash, me vetëm këto medalje? Pranaj më shumë. Do thëtë dëshirën keqe e dhe pranash medalje? Po. Ku këndi vete mas mirë? Cilën gare këndi vete mas mirë? Mas mirë jam dirë në garen ku ka qenë në Prishtinë. Ka qenë kampionati botëror. Ka qenë një ndjesi e mirë, kur aty ka pasur garuese prej vendeve më t'jashmë, prej Anglisë. Kam pasur kundërshtare më shumë prej Anglisë. Dhe i kam të horë. Me cilin? Vendje je dëkuruat e në të gotë? Me vendin e tretë. Klumë. Hajde të shkojmë pak të Hatixha. Hatixha, apo nga tregon neve, sa është e vështirë me punu me Albanin? Me trenirin Alban nuk është shumë vështirë, sepse neve mundohemi me dhonë maksimumin tonë për me punu dhe për me arrit dhe për me botë lumë tër trenirin. Apo nga tregon? Hatixha, ku e një mas mirin, cilën gare e një mas mirin, se pishojmë gjitha këto kupa, i do të tëtë jeni zbashku, po se cila kini nga një kupë. Ka kupa endë, cila ti lam na jashtë studios, se nuk patëm apsi më mishti këto, po si do shofë, ti të regona ku e një mas mirin, do të tëtë cilën gare e një mas mirin. Garen që jem një mas mirin ka qenë balkanik, për shak se Kosova ka marë për herë të parë, dhe jem rëdhit e një ndër të 4-tat matë mira. Sa është i rept Albani, me juve? Si grupë moshat të reja. Po më varet në qofë se nuk e dëgjojnë është i rapt. Në qofë se e dëgjojnë, ja, pasë në ishë problem për Albanit? Po. Në regull. Alban, po nga tregon të neve, duke e po gjithë këtë sukses, Alban, a ndihesh
krenarën dhe njerë njetën të ndër me dhonë, ku mbritën këta, ndalëna edhe të këshyri ku jam. Kur gjë nuk ndjen jam e fitu vetë, aganë që ka do me thonë me të fitu një nxatë ngara. Mm-hmm. Unë e vetë kom bo gara në para viti 2011, do me thonë, ku Kosova nuk ka qene pranume VKF, nuk kemi marë pjesë për shemë ngara ndërkomtare në për rajon, këtu në Kosovë, normal po, po edhe si të isha kampioni botës, nuk është më e rëndësishme se këta kur fitojnë gara, dhe më thonë nuk ka knatësi më të madhe, kush është trener, kush punon me grup mosha e din, se çka do me thonë nëse të fitojnë një nxans, se unë i kushtoj shumë rëndësi, nuk ushtroj veç tri e njoft, me këta ushtroj çdo ditë. Edhe sukseset në shkollë, do me thonë, e kanë të obligushme, së pari e shkolla, pastaj karateja, do me thonë, çfarë suksesi ka në shkollë, edhe nxanca bot pranimi, se nëse nuk është i mirë në shkolla, as në karate nuk kam mujtë më bëj mirë kur. E do me thoni i kontrolloj shumë. Po arsimtarët e shkolla, i përmendë gjithmonë notat në shkolla, arsimtarët, së ju përkrojnë juva, i motivojnë nxënësit që të shkojnë, vinë të e kjo në karate, apo i ndalin, do të thotë, në i thojnë, mos shkani në karate, është sport i rrezikshëm, ashtu, ashtu, ashtu. Ne bojmë trening në shkollën fillore, themi me të kakën, në Gjilan, është në qendrë të qytetit, edhe cilën i falënderoj publikisht drejtoreshën që 5 vite jem në palestër duke stërvit, kurse shkolla është shumë e kënaqshme edhe si pas fjallëve drejtoreshës me mujtë të kejnë nxanësat i bime ushtru karate, se është sport edukativ, do me thonë nuk i tolerojmë na do farë sene që i bojmë fmit, që shëtite në për rrugë gjithë ditë nuk miren me sport, do me thonë këtu ka regla pak ma strikte, e për atë arsye edhe, edhe suksese në shkollë nuk mungoj. Do të thotë ju, sa antari ka klubi karate, sa sportisti ka? Për afërsisht jem 20 antar, do me thonë tregull, kurse garus jenë 10 cilët punoj çdo ditë, kurse ka grup mosha treja, nuk janë vetëm këta më të suksesshme, ta kanë vjen vlen theksohet që kemi edhe një garus i cili ka 8 vjet është Alta Demi, është kapacitet për Kosovë, moshën 7 vjeçare ku lirohet me bo gara, domethënë është 6 herë kampion ren. Mhm. Edhe momentin që ka bëu 8 vjet prap 2 herë ren, 2 turne, domethënë ka bëu gara edhe me grup moshën pak më të madhe se shkon me datlindje, jo me vit te karateja dhe me kilogram, kuptohet, është dyherë kampion, kim garus tjerë, Lisi, Dreni, Arti, Dorata, plot janë tjerë, po nuk i nxënë studio. I përshëndesim gjithë ata cilë të marrin pjesë te ky klub i karates, po Alban, tash sistemi do thotë çdo herë është ardhur modernizu jeta, është u modernizu, të digitalizu çdo gjë. Apo më kallëzën ti mu, a ka tentu në njën e pifmive ose pigrum mosha të reja, po edhe këtëre që janë pak më të rritun, a kanë tentu milion ushtrime, të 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 shkaku e një aktiviteti tjetër, edhe a ka ndodhë në herë që gjatë ushtrime, kur e ki mujtë me taku të shkru mesaj në telefon ose të bot diçka tjetër, se ta shë din që rjeti social frekuentohet mjaf shumë. I kam unë dhe isa regla strita, nga në gara nuk i lejemi marë telefonat me veti, e ka ndalu më të më thonë, po. Telefonin me veti, në trening nuk ka, telefon nuk ka, Facebook, këta jënë tri, mas pari do të shkolla, e dyta karateja, trening ju, disiplina e bon sportin, nëse do me mri, do të me pas disiplin, normal disiplina është nivel, nuk ka ndodhë fëmit me lon karaten për diçka tjetër, ka ndodhë për kushte, po. Shka të kushte, shedhim në Kosovë, prind do të me investu në vetë, për me që në gara, dhe me thonë, janë disa gara ku, kur të na ndihmon dikush normal që na i lirojmë, po janë shumicën e garave, prindë paguin për si cilin fmi, e paguin edhe antarësin karate, së le të i falenderoj publikisht normal, më smukon ata, ne së në kishmi mbjetu ose me vazhdu këtë aktivitet. Kështu me ndoj. A ke provu në herë me ndalë këtë aktivitet tonë si trajner, a keni provu? Do të thotë, jo personalisht që të ndalim, me thonë, nuk po du më marë më me grupë mosha, do të thotë, atë kanë sjellë këta në atë ditë që ti mund dalë. Na përshojmë për pjeku, pa që zbesoj që të kanë pru, po të regonë atë. Me këta, do të ditë veç rritët motivi, sa ma shumë me punu. Do më thonë, do të për me arritë diçka më lartë, kuptohet, normal. Edhe karateja, pëse është sport i varë, për na edhim që në Kosovë karateja nuk përkrahet shumë, po i arritim me punu me këta dhe çdo ditë veç rritët motivi sa ma shumë me punu, me Tahirin punojmë thuja se dy herë në dite, do më thonë, për çdo detalj, çdo sen konsultohet mas pari, pas ta i vazhdojmë. Ta shtu është studenti ma i ri i Universitetit Prishtinës,
e kem pak problem, po edhe profesorat nashta i duhet kemë mirë këptim. Drejtimin e kesh që duhet mu anu pak ma shumë kalibrat. Të hera, do mi ndërpejnë e ushtrimet, në dhonë nuk du mu ushtru mu. Jo, pa, sepse pasi mi pranu në Federatën Botërore të Karates, tashti në kanë qelë edhe ullët për me bo historinë shteti jonë, pasi që dihet që në sporte individuale, shteti jonë mund në arritë shumë sukseset më dhoja në arenën ndërkombëtare. Apo në tregoni jo, a do një mi ndollë ushtrimet në era, nuk do një mi ndollë kur? Jo, nuk mendoj se... kam mendoj se do të mi ndollë ushtrimet. Apo kine kohë dhe me mësu dhe me ushtru? Po. Bukur shumë, bukur shumë. Tregona ti, ati që so, a do mi ndollë ushtrimet në era? Jo, nuk mendoj që do t'i ndollë dhe shpresoj që do mi marrë dhe shumë mi ndollë tjera. E mësimin, a është pështirë edhe me mësu dhe me ushtru? Jo. Atëhere, tregoj edhe Albani për gjithë ju shikues dashur se mësimi është në vend parë, pastaj është karateja, edhe pastaj vinë tjera gjëra. Do thotë, sa po ki ko ti personalisht Albani duke ditur se i ke 20 anëtarë cilë do shmë marrë me të non stop? Sa po ke vështirë ti më marrë me kohën e lirë tënde? Do thotë, cili është aktiviteti që ti më lirë është në kohë të lirë? Do thotë, për pos karates. A vetëm edhe kohën e lirë e shfrytëzën karate? Ose e shfrytëzën mi palu medaljet? Ose kupat? Shumicën e kohës do më thonë jemi me karate. A nëse donë që fëmijët mu pregatit sa ma shumë atërë duhet mu angazhu shumë për karate. Po normal, si kohën e lirë, si kërkejtë edhe na e kemë shtu. Po kërësisht çdo ditë ushtrojmë. Treningje përveç të dielave që ja pushim. Kurse me tahirin ushtrojmë pak ma shumë, normal kuptohet se kategoritë cilat sa ma, kategorinë ma e fort, gara ma e fort, duhet më ngritë cilësia e treningut. Nuk është suku një garë Macedoni, suku një garë tash që kam shku në Indonezi, ose kampionat evropiane, ose dishka tjetër. Kuptohet, normal, tash sa ma shumë që punojmë, aq ma shumë arrijmë. Zotre Albana, për në tregon, a ka trukime duke ditë që kë hynë, të thonë, një pjesë si sport atletik. Në atletik e dinë që ka trukime sepse marrin dopinga, marrin gjëra që më forcu. A ju ka ndonë në erë me pas ju këtë problem, do të thotë, jo pi sportistëve të po, sportisti kundështarë me përdorë, edhe jo me ditë që ka përdorë, po prapë se prapë me shti lojtarin të në garë. A kanë, kampionate evropiane botërore i bon testet e dopingit, sidomos finalistve. Do më thonë i bo testi antidoping. Kurse në Kosovë nuk ka, na edhim që mjekësia sportive nuk është edhe ku me di sa e zhvilluar të në testet antidopingit, nuk bon, po me grupmoshat e reja është nërë ndërgjegjën e trajnerave, ata cilët që mujnë, se normal për regjistrim federat duhet certifikata e lindjes. E gjdo fëmije, do më thonë se karatja shumë me datë lindje, do më thonë edhe është programi që nuk mujnë me bo, ata në... Po, kjo mbetën në ndërgjegjën e trajnere, me kilogram, për shembol, ka që ka fëmija i ka 40 kilogram, e shtin minus 35 kilogram, jëndë po, kemi drejtë si trajnera me kërku me matë një garus, edhe normal diskualifikot, nuk lejot, heq me ndru kategorin. Automatikisht diskualifikot, nuk lejot në qatë garë me marë pjesë. Do të thëtë, dalavere nuk konë, karate, dalavere nuk konë, sport, edhe evropian, po dhe në Kosovë. Edhe du të cikët, agon, tash kemi 4 efert licencuar EKF. Dhe më thonë në federatën botërore, cilësia referimit është ngritë, ma erët ka qenë pak më ndryshe, tash nuk ka më Agani, Albani dhëtë me fitu pa tjetër, po normal karatisat e mirë, ata që pënojnë, jënë të përparu, ka disa lëshime që bonë, po jo në gara ndodhin, po kryesisht referimi është regullu, cilësia është gjithë dhëtë më shumë vështu ngritë më lartë, jo të ra, pra syje se tash të repsacionit dhëtë më ndërtu, prej fëmive, jo me marë vetëm senior, sepse ata një ditë do t'alojnë, do t'a mushin moshën, edhe nuk mujnë të garojnë, për atë arsye du me punu me grupë moshat reja, që në t'ardhmen, besoj që kam në pas edhe Majlinda Kelmendi, edhe Nora Gjakova të karates, edhe shumë shpejt. Gjithre Elbani, se apo në ashton diçka për fund? Jo, në veçtisht t'ju falemderoj juve, që keni gjithë kohë, edhe na keni ftu, i falemderoj shumë i veçan për juve. Besoj që edhe këta jëmë... A, për në tregoni ju, a keni më shtu diçka, dëni më arritë sukses, a ju nuk shtoni kërgjo vesë sukses edhe vesë i shtoni trofet edhe medaljit? Zakonisht në fjallë të kemi në arenë, kështë... Atër është shikus të dashur e ndëshit intervjistën, pra me Alban Beqirin, Tahir Abazin, Ajvazin, falni edhe ati që Zenullahun e Belin Rashitin, pra karatist nga... as klubi nga Gjilani. Unë ju falenderoj për vëmendjen, na rikthehemi pas pak, ju qëndroni me ne.